ligës profesioniste të futbollit amerikan 7 vite më parë, I shtohet dhe njëri shqiptar që mban emrin Kristjan, Gjon Sokoli, nga fshati Arst Miliska I Pukës, I vendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 2000, kur ai ishte vetëm 9 vjeç. Për Kristjanin, 15 vitet e fundit kanë qenë një maratone gjatë dhe intensive përgatitjesh që u kurorzuan me rekrutimin nga ekipi Seahawks I Seattle-it, fituesi I kampionatit të ligës kombëtare të vitit 2014. Kristjan Sokoli është shqiptari I parë që luan në rang profesional me ligën kombëtare të futbollit NFL, I cili me talentin e përkushtimin e tij ka prekur majat e futbollit amerikan që shumë kush do kishte ëndër një arritje të këtij niveli. Në vitin 2015, në randën e 6, Seattle Seahawks, si janë e kampionat për NFL, kanë fitu disa kampionate, më zgjellën mund në randën e 6 për me lujtë për ta, edhe u bona shqiptari I parë së lujtën NFL. Edhe jam shumë me fatë si pata këta mundësi për me një këtë rrugë edhe me arritë me shku në NFL. Eshte andra jam e qysh se jam kenë 14 vjeqë, 9 vjeqë I ka në Amerikë, Në 14 vjeç më bë ëndër për më shku në NFL, jam shumë krenar si më doli mundësia me arrit këtë ëndër. Suksesin e tij e kanë pasqyruar shumë media në Amerikë dhe shtetet e tjera. Kësisoj Kristjani është bërë frymëzim e krenari jo vetëm për pukjanet, por për çdo shqiptar. Në një veprimtari artistike të monitoruar nga poeti Gjovalin Dushaj për kontributin dhe rezultatet arritura në futbollin amerikan, Kristjan Sokolit, këshilli I bashkisë Fushë-Arrez, me propozim të kryetarit Frantuci, I ka dhënë titullin qytetar nderi I bashkisë Fushë-Arrez. Me motivacionin për rezultatet e shoqyrat arritura në futbollin amerikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si një ndër futbollistët më të mirë të këtij shteti, duke u bërë krenari e sportit amerikan. Shqiptarëve të Amerikës dhe banorëve të bashkisë Fushë-Arrez, prej të cilës e ka origjinën ai dhe familja e tij. Duke marrë këtë titull nderi, sportisti me famë botërore, Kristjan Sokoli, falenderoi pjesëmarrësit për nderin që I bëhet, duke premtuar të tjera suksese në të ardhmen. Unë falenderoj Fushë-Arrezin për këtë respekt edhe ta njerëzit si morën, kanë marrë pjesë në këtë organizim sot. Faleminderoj dhunin e vujtjen e të tanë që kanë ardhë për para neve, si më kanë dhënë mund këtë mundësi me arritë që kam arritë. Unë kam keni parë shqiptarë në NFL, po pa ata si kanë ardhë para metë, nuk ishën pas këtë mundësi. Ju falenderoj të tanëve, edhe të tanë Shqipnin për tanë respektin edhe kurajën që më keni dhënë. Krasë sportit kohët e fundit, Kristjani po shkëlqen edhe në studimet shkencore të teknologjisë e informacionit. I përzjedhur nga arti kinematografik është bërë dhe një personazh I adhuruar I botës e filmit, ku çdo sukses të tij e shikon të lidhur ngushtë me mbështetjen e familjes. Tani po vazhdoj me marrë pjesë në për filma, më kanë dalë disa mundësi me bëndë filma për Amazon, si I kam bëndë. Janë edhe dy filma si ka marrë pjesë në ta, si nuk mundë me folë shumë për taj tash, po kam shpresë si kanë me dalë lajmë të mirë. Edhe jam shumë krenarë për familjen teme, nuk kishë mujtë me e bëndë këtë, po Gjën Sokolin, Gjyste Sokolin, anën teme, e Mark Sokolin, vlan teme, barabartë të tanë, më kanë një mu shumë, e s'kishë mujtë me arritë ku jam sëtë pa në imin e të neve. Edhe babai I Kristjanit, Gjon Sokoli, ndihet krenar për suksesin e të birit dhe emocionuar për ndërimin që I bëhet atij nga bashkia Fushë-Arrez, banorët e fshatit Arst Miliska dhe të krejt Pukës. Sot njëm krenar dhe I lumtur se djali im fiton titullin qytetar I nderi të qytetit Fushë-Arrezit. Falenderoj kryetarin Frantucin, bashkëpunuesit e tij për këtë nder dhe këtë titull të lartë që na japin djalit ton. Kristjan Sokolit, I cili është një futbollist I njohur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka kontribuar dhe sakrifica dhe mundi I tij nuk kanë humb. Dhe unë jam krenar për këtë suksese të mira që ka arrit, edhe janë krenar gjithashtu edhe shqiptarët kudo që janë në gjithë botë. Kristjan Gjon Sokoli është frymëzim e krenari për çdo shqiptar. Ai është modeli I riu të përkushtuar në sport, shkencë e kinematografi I vetmi shqiptar që preku majat e futbollit amerikan.